çfarë mendon se i duhet një lojtari për të fituar këtë Big Brother? Nuk e di nëse ke ndjekur lojën tani që ke dalë. Edhe ti e shikon, ka hyrë Bledi Mane në këto momente që është, po themi, në natyrën e vet një provokator, po mundohet të sulmoj Luizin. Si shikon këto zhvillime? Tani, siç thash, loja e Luizit është e bukur sepse nuk ka ndryshuar vetëm lojën e vet. Domethënë, nuk ka luajtur vetëm me shpinë. Ka luajtur me publikun, me produksionin, ka krijuar, ka testuar limitet e të gjithëve, edhe ka krijuar një terren shumë të madh ku luan vetëm ai. Pra, provokimet nuk janë një teknikë që unë shoh, sepse ajo fut aty brenda e ka marr parasysh që njerëz mund ta sulmojnë edhe në anën personale, nuk është kaq naiv. Pra, mendoj që teknika e tij do jetë blok në fillim, siç po bën këtë ditë. Dhe do presi të shofi që lojtarët do përplasen vet me një lojë që nuk... Pra, po të vëshë, loja e Bledit është e parashikueshme për Luizin. Po, ai e pret sulmin nga Bledi Manet, duke i njohur se dhe Bledi është personazh i njohur. Po, dhe po i shëndronin një ferën të ditë. Qarë. Tani Bjordi Mangeli... Më fali, kështë të thënë diska, kështë të thënë Luizi, kështë të thënë që duhet të flasim me muaj, duhet të bëj aplikim me shkrim. Që t'ja pak mundet.